cute little learners. Here we are again. The topic for today is Unit 1 and 2 Review. Përshëndetje nxënësit e mi të dashur. Mirë se po takohemi sërish. Njësia mësimore për sot është përsëritja e kapitullit të parë dhe të dytë. As I said earlier, today we are going to have a revision on the things that we have learned till now. Pra, si që thashe dhe më herët, sot do të kemi përsëritje të gjërave që i kemi mësuar deri tash. Let's start. Le të fillojmë. First, we learned about greetings. Fillimisht, ne kemi mësuar për përshëndetjet. Let's say them together. Le t'i themi ato së bashku. Hi. Hello. Good morning. Good afternoon. Good evening. Good night. Goodbye. Well done. Then we learned how to introduce ourselves. Dhe pastaj ne kemi mësuar se si të prezantohemi. Let's start. Hello, I'm Paco. I'm a parrot. Përshëndetje, un jam Paco. Un jam një papagall. Hello, I'm Trumpet. I'm an elephant. Përshëndetje, un jam Trumpet. Un jam një elefant. Hello, I'm Kaboo. I'm a lion. Përshëndetje, un jam Kaboo. Un jam një luan. Then we learned about colors. Yellow, blue, red, green. Pra, ne kemi mësuar edhe ngjyrat. Le t'i lexojmë edhe një herë së bashku ato. Yellow, blue, red, green. Well done. After this, we have things that we can see and do in the schoolyard. Pas ngjyrave, ne kemi mësuar edhe për gjërat që mund t'i shohim dhe mund t'i bëjmë në oborin e shkollës. Let's start. Le të fillojmë. What can we see in the schoolyard? Çfar mund të shohim në oborin e shkollës? We can see children. Ne mund të shohim fëmijë. Flowers. Ne mund të shohim lule. What can we do in the schoolyard? Çfar mund të bëjmë në oborin e shkollës? We can play with friends. Ne mund të luajmë me shok. We can drink water. Ne mund të pim uj. What can we see in the schoolyard? Çfar mund të shohim tjetër në oborin e shkollës? We can see a bench. Ne mund të shohim një ulëse. What can we do in the schoolyard? Çfar mund të bëjmë tjetër në oborin e shkollës? We can play football. Ne mund të luajmë futboll. Well done. Let's continue with numbers. Le të vazhdojmë me numrat. Let's count together. Le të numrojmë së bashku. 1, 2, 3, 4, 5. Well done. Dear students, this is all for today. Thank you so much for your attention and see you next time. Nxënës të dashur, kjo është e gjitha për sot. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Shihemi orën tjetër.